E? Urdhno, urdhno. Shuj tash ti. Urdhno. Veç pak zoti, më falni. Cili pi shtyne t'ka rreh? Kallzoj policit, cili pi shtyne t'ka rreh? Naim? Pse bre burrë, qysh bre kangëtari thun vetit me dal me rreh çikën te shkolla aty? Jo, mërën, jo, kush, kush e ka rreh këto? Po kjo tha mësuese, tha, është tani mësues pak i shkurt, tha flokët e rame, shto tha kangëtar është, qysh bën Naim? Kangëtar edhe flokët e rame, po veç mësusja. Po, ja, ja, mësues, a t'ka rreh kjo, më i kallzo mu një herë. Jo, A, a, Profesor, Profesor, mos të tash, ja tash jemi me policin. Profesori i muzikës i thun vetit kangëtar po, me ardh çika mua në kun polici se e ke rreh nxënësen, po ore më profesor. A është e vërtetë se e ke rreh nxënësen? A tha merr me që kom rreh unë? Po është, kjo ka ardhur në kun polici zotni. Jo, jo, unë s'e kom rreh, po kjo e ka rreh vetë vetë vetë. E pse kjo ka rreh vetën? Se nuk mësojnë. Ah, e kur nuk rreh, kur nuk mëson rrehni. Rrehni. Nga do të fëmin do të më rreh thu për thonë deti më shton pik pik. Ja, ja, more. Ja. Samo. Me rreh po. Ja, se zonca ton pa i rreh ka pak me thu për zban. Jo mi rreh, po me mua t'ja kisha bo, jo ty se kanë këto edhe ti, po me mua t'ja kisha bo Noizyn mi mësu një javë ditë. Hajde po, se s'ka rreh profesor, e ke rreh veten, se nuk i mësu, vetë i ki faj. Unë jam e qartë njeri për muzikun, ta kalli njeri, shumë mirë knaj njeri. S'ke mësu, pa pati. Ti pe kallshe, do më thonë ti ku ke e oft. Op njeri. A që ku ki profesorin, që ku e ki mundësin, hajde prana shtu, nisja pytu shtashti, neshe ki muzik, nisja pytu, kallzoj profesorit edhe mu, cila është simfonia e pestë e Beethovenit? Simfonia e pestë e Beethovenit është njeri do t'i kallim fitilat e llamës. Kjo është simfonia 4, e pesta është kjo konga mec, a dashni, dashni e vjetër. Kjo. Për pak! Jo për pak, po për shumë. Po e di kam mirë shumë. Hajt për shembull një pyetje tjetër. Kur ki profesorin, pyetu, prej kohët e ka prejardhjen Beethoveni, kallzoj mësuesit. Beethoveni njeri pi mushtishtet. Me pas Beethoveni prejardhjen pi mushtishtit, Mozarti ku ka i Fushë Kosovës prana, qysh po thu ti. Qysh pi mushtishtit, ku kini? O njeri, a din me qëta vesh një e kum një qëtu Naim Abazin kur ka thonë emision krejt këngëtarët e mdhaj vin pi mushtishtit njeri. Oj, le marë dre se Naim Abazi ka pas fjalën për këngëtarët të Kosovës, po hekla gojë, për shka të ka rreh këty, hajt për shka të pas ka rreh. O njeri kur gjo, dole mu pyet me not Ka po njeri. ba njeri, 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 100 herë më thonë njeri, njeri, shkon ke fjalë qëtu. Kur gjo njeri, trend është njeri. Shka është? Trend njeri, o. Kë? Op njeri edhe kum dal mu pyet për not njeri, edhe shumë mirë njeri, a kum knu dy hite njeri, kum kall bile krejt klasa janë çu tu kcy njeri. A di far atmosfere u bo? Ky maini. Më, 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 më skaj, më skaj, më skaj. Qysh, vetë ka qitë me knu dhe të ka rreh, a? Op njeri. E, pa, a ki ditë me knu, a ki kall atmosfera, a knu e në kongë të mirë shka? Dy hite njeri kum knu, që s'kum knu. Jo, dy hite pra në bolti. Hajt, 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 ngojnë profesori, po të nimë të tona din me knu, hajt. Cilën Qëtu kongë e ki njeri, knu? a? Po shtu pra, në cilën kongë? Jo, njeri kam emocione këtë gjë edhe këta krejt këngëtarë janë. Hes pa ti sa grima emocione, mos më shërdoj, ndash me marrë njotën. Hajt. Që, profesorit, kqyr, hajt, nisja kongës. Kongën e para, po? Po. Vetëm apo m'han, vetëm, vetëm apo m'han. Unë jam shumë haj, shtëpia jeme s'ka tavan. Vetëm apo m'han, vetëm, vetëm apo m'han. O dresh, o dresh, o dresh, shkon kjo kongë kështu. Shkon kjo kongë kështu. Hit njeri është. A e din çfarë seni i fort është krejt nëpër klaba janë të lëshu njeri. Me po me kon hit e këndon mamuti. Po kush? Po kush ka njeri mamuti nëpër klaba dhe ti më Hes mos vaj gore. Ne e kongë, a ki edhe me kongë tjetër, cilën kongë ke O, pe vaj u kon het. He, cilën, hajt nu, hajt. U, çka e kom bipt mirë, shumë dim me dri, za shumë dim me dri. U, çka e kom bipt mirë, shumë dim me dridh, zamër shumë dim me dridh. Dridhe! Mos e dridh! Jo, mos, mos e dridh, dridh, të kongë. Shkon kjo kongë, kush e këndon këtë kongë? Uuu. Njeri, Çiljeta e knon, edhe kjo, a din çfarë hiti u kon njeri kur e ka bu me, me, me Geti, njeri me tingullin e trend. Shumë pa të dhezë njeri, edhe nëpër klaba ala e lëshojnë njeri qëtë kongë. Çiljeta? Op. Çiljeta ka knu qit kongë edhe këtë ka knu nesha? Op. E vallahi ky pas afojt. Ja. Unë me pakon për Çiljetën, jo nesh, po pesë edhe pak të më dy. Ja, ja, ja. Ja, bëngëm. Tipi. Mos më lazra këto. Çka e këto kongë u të bo kështu? Me shku me kop librin, me mësu mirë, atë nuk piskatas profesorët ta shet notën e mirë, javën e ardhshme pytesh. Hec në shtëpi. Op njeri veç, veç lof njeri me to, se kjo është danger njeri. Nuk u danger profesor, është hajti mos kider. Hec ti. Mos kider. Hec. Lof njeri me to, lof! Hajt, hajt, hajt. hajt. Hajt ishmi njeri! E hangsh. Hec. Po ne Është edhe ajo. danger, shkon danger. Profesor. A profesor është apo? Po. Po vallahi janë trenu fëmijë. Veç në tjetërën onë. Pi për mos e ta? Po. Më. Vish pasha zotë ku ta kqysh non tjetër. A di se po thonë, jo me kqyr pishi sajon, pi pikë sajon tjetër. Po. Ku ta kqysh nuk kanë faj shumë fëmia. Jo, dhe. Jo, Mahmut Ferati është këngëtori i parë në Kosovë se i ka bo disa këngëtorëve. Dis. Dis, i ke shkoj këngëtor. Që ku është njeri i parë para 20 vjetëve, Shyrete Belulit të ke, oh, ti unë e vi mas teje, ti je e bukur, ti je ashtu, ti je kështu. Atë Shyrete ja kthej ti për mua je kështu, ti je kështu. Dis ti bon, pisha të heshët ja ka nis. Kam një se edhe i gabim e ka bon profesor, nështë ishalla jo, nështë është rren. Kam nis se ka hinë në klik të baba Starsall. A është të vërteta? A ki bashkëpunu me baba Stars ata? Jo, Si ku. baba. Po ky baba ta Nashta. Starsat për rreth. Po, për rreth. Jo. Nështë e vjerova ma vonë. Ky është kur Stivi, a di Visari, edhe ai tjetri Kozmani e shesha n'atë kongën se hypin maje kulmit shtëpisë, kështu të nejt, knena desht e thon, Mahmut Ferati është shmek, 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 shmek. Tash ko ka bo dhe që kjo e ma za ma kesh. A bash me më thonë dikush, a do me ta falë krejt Prishtinën, a me po Mahmut Feratin tek nuk kongën e tunës, tham, ja, Mahmut Ferati do me kënë Ja. kongën e tunës. Për zotë po! Ja, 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 jo krejt kongën, jo krejt kongën, veç atë skerin kur shtrihet tuma. Jo që po. Ja, ja. Po më duket, po më duket për shumë Mahmut Feratin i shtrim që shtu, e të rre sa të mujt kamermonin, a të rre nej sa të rre nej, sa të mund. A, për arsimtar, është për arsimtar do të m'ja dhon dorën, do të m'ja dhon dorën, se shto pasamet pak. A ban, mos është e PDK-s kjo motra, Po. deputete. A ka mundësi vish një pyetje? Seriozisht. Mos o kon edhe koha e bisedimeve, tash edhe o kon koha e marrëveshjes me Serbinë. Derisa më ta bën një pyetje të lidhje bashkë me marrëveshje. Çfarë mendimi ka PDK-ja me silikonin? Sënë. E, kjo ke pyetje surprizë. Pyetje, janë, janë, s'ka lidhje, megjithatë. Ta më nuk përgatita me, me të dhoni përgjigje kështu me të vërtet serioze, e më ndrove krejt komplet kontekstin. Jo, po s'po përdorin Këtë silikon relacion, ata. Hasimi ë, hala nuk u bë për silikon. Jo Mitrovica. I nderuar po. aktor, Jo Mitrovica, po. nuk e kena këtë relacion akoma, Partia Demokratike me, me silikon, s'kena ndërtu kësi Ja, ja, relacione. Qeveria ka punu, ja ha zemrën qeverisë teme unë për këtë punë, Zote bekof qeverinë, Zote bekof Kosovën, Zote bekof Mitrovicën. Do të mirë po. Oj, Hajde mos e ka po. Hajde mos. Problem. E kisha një pyetje.